Të nderuar shikues të sot shtatë, mirëmbrëma dhe mirë se vini në InfoFtes, drejt për drejt këtu në televizionin sot shtatë, sigurisht në sezonin e ri 2024-2025. Do të anisim sigurisht këtë rrugëtim e këmë të mbarë dhe s'ka se si të ndodhë ndryshe. Takojmë pra pas një InfoFteset sukseshme që është nëmbyllur e që sigurisht premton sërish audiencë televizive. Do t'jemi me Partinë Demokratike të Pogradecit në këtë emision të parë dhe protestën e shtatëtorit. Situata e përshkallëzuar politike pas dënimit me një vit burgim të Ervin Saljanit, përdosjen babale, vendimi i lënë në fuqi me 26 shtator nga apeli i Tiranës dhe i ekzekutuar një ditë më pas me burgosjen e ish deputetit, ka vënë lëvizje dhe opozitën për protestën e paralajmëruar të shtatëtorit. Situata e përshkallëzuar politike pas dënimit me një vit burgim për kallëzim të rem të Ervin Saljanit, përdosjen babale, vendimi lënë fuqi me 26 shtator nga apeli i Tiranës dhe i ekzekutuar një ditë më pas me burgosjen e ish deputetit, ka vënë lëvizje pikërisht opozitën. Partia Demokratike ka lajmëruar mosbindjet civile, teksa pretendohet se majoranca ka burgosur liderin e opozitës ose i ka marrë nën hetime dhe akuzmet drejtsinë e re që e përdor duke përmendur rastet e Sali Berishës, Fredi Belerit dhe Ervin Saljanit, por edhe hetimet ndaj Ilir Metës dhe gjyqin e Fatmir Mediut. Takimi me Federatën e Opozitës vjen pas dënimit me një vit burg të deputetit Partisë Demokratike Ervin Saljani nga gjykata apelit të premten e 26 shtatori 2024. Ndjekim liderin e opozitës, doktor profesor Sali Berishën, në prononcimin e tij. Jam para jush për të dënuar me forcën më të madhe qëndrimin brutal të Edi Ramës, i cili me zëdhënësën e tij duke marrë pushtetin e komisionit të mandateve ekzekutoi në një akt antikushtetues, antiligjor, vendimin politik të krimit organizuar dhe narkoshtetit në Shqipëri Edi Rams për burgosjen e deputetit Ervin Saljani. Ky akt që te i kalon edhe standardet e vendeve memoniste tregon fytyrën e vërtet, tregon ringjalljen në shpirtin dhe qenjen e Edi Rams të babaj ti Gjelat, Kristaq Rama. Ky akt prej Buracaku dëshmon se jo deputeti guximtar Ervin Saljani, por është Edi Rama i tmerruar nga krimet, lidhjet e ti me krimin dhe urdhron shkelmim në kushtetutës, shkelmim në parlamentit. Denoj me forcen më të madhe kërcënimet e ti ndaj deputetve të opozitës, bastardi të familjes Hoxha, dhe i them këti bastardi si kundër Edi Rams, edhe në veri të ngrihej nga varri, deputet të opozitës as nuk tremen, as nuk tuten, por janë të vendosur, ta qojnë, gjerë në fund, mos binjen civile dhe betejnë, për një Shqipëri pa narkodiktatur. Ndërkaq që Partia Demokratike ka deklaruar ndërprerjen e marrëdhënieve institucionale me majorancën e kryeministrit Edi Rama, ndërsa të ënën në shenjë revolte deputetë të opozitës dogjen edhe karriget jashtë parlamentit, ndërkaq që opozita ka bojkotuar të gjitha komisionet parlamentare. Teksa, kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali ka njoftuar heqjen e mandatit të deputetit demokrat Ervin Saljani, deputetët e Partisë Demokratike kanë thyer foltore në sallën e kuvendit, të cilët me herët kishin bllokuar pikërisht këtë vend. Pas këtij vendimi, ata kanë marrë karriget nga salla e kuvendit dhe më pas i kanë hedhur në pjesën e jashtme të tij dhe ju kanë vënë zjarrin duke bojkotuar seancën plenare. Më herët demokratët bojkotuan dhe mbledhjet e komisioneve parlamentare. Këtu për veten tonë, jemi për qytetarët dhe për interesin publik. Do të thotë mandatesh, do të thotë kjo? Jo, djegja e mandateve dhe dorëzimi i mandateve e bëri njëherë kush e bëri dhe ishte shmangje nga betejë. Ne nuk shmangemi nga betejë, do na kem përballë në çdo moment. Me regjimin kriminal të Edi Ramës, në me cilin do që vendos të tentoj të mbylli gojën opozitës,
ti mbylli gojën qytetarëve, ti mbylli gojën të vërtetës. Si do vazhdoj kjo? E vërteta nuk i mbyllet dot goja. Pra me 7 tetor, Partia Demokratike ka lajmëruar një protest e cila pritet të nisë para godinës së kryeministrisë, por është paralajmëruar se grupe protestuesish do të bllokojnë akset rrugore, kryesore dhe kryqëzimet të vendit. Revolt deri në ngritjen e një qeverie teknike. Pas mbylljes së mbledhjes së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, në prani të kamerave Edi Paloka u është drejtuar demokratëve edhe me porositë të qarta. Ishte menduar që të dielën me datë 6 të bllokoheshin akset në të gjithë Shqipërinë, por është vendosur që data e nisjes së aksionit opozitar të jetë 7 tetor në Tiranë, pra të hënën orën 18. Do të nisim te kryeministria, pastaj do të lëvizim në të gjithë Tiranën. Detaj do t'i keni në momentin e dur. Protesta jo siç i kemi bërë deri tani, fjalime nuk do të ketë, ka thënë Paloka. E ndjekim. Burgosja një deputeti pa ligj dhe pa prova është mesazh politik për heshtjen e opozitës, azgjësimin dhe ekzekutimin e saj dhe të lirisë shprehjes. Për këtë arsye, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, ditën e hënë, datë 7 tetor 2024, ora 18, fton qytetarët shqiptar të bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë për me 7 tetor, do e sqarojmë keq kuptimin, me 7 tetor pra, të hënën me 7 tetor për e ri përsëris, ora 18, fton qytetarët shqiptar të bëhemi të gjithë bashkë në Tiranë për të reaguar kundër padrejtësive me autor të vetëm Edi Ramën. Mos pajtimi me padrejtësinë është mision i çdo qytetarit ndershëm shqiptar. Mos pajtimi me të keqen fillon, ju lutem dëgjoni, fillon nga kryeministria dhe do të shtrihet në të gjithë rrugët e Tiranës. Në të gjitha rrugët e Tiranës. Ky është propozimi i kryesisë që ju ftoi ta votojmë tash në Këshillin Kombëtar. Kush është pro? Kundër? Faleminderit, vendimi u mor. Nërkaq Info Ftesë ka siguruar edhe logon e protestës së 7 tetorit, do t'i lutem regjisë të më nxjerrë foton, por edhe videon e kësaj proteste. Marshim drejt Tiranës, o sot o kur, 7 tetor, ora 18. Ndërkohë ndjekim dhe videon. Dhe natyrshëm lidhur me protestën e 7 tetorit, ne do të flasim në lidhje me Partinë Demokratike të Pogradecit, me zërin opozitar të këtij qyteti, opozitën në përgjithësi gjatë gjithë kësaj periudhe, që natyrisht nuk ka ndenjtur në një pritje të tillë, por është me forma të ndryshme, është munduar të mbjetojë dhe sigurisht të prodhojë një element opozitar. Për gjitha këto, unë kam tëftuar në studio kryetarin e degës Partisë Demokratike, Genti Çela. Genti, mirë mbrëma dhe mirë se ka ardhur në Info Ftesë këtu në sot shtatë. Mirë mbrëma, shumë faleminderit për ftesën, duke i uruar edhe ju një sezon të mbarë të ftesë, dhe kam përshtypjen që do të jetë një sezon i ngarkuar, duke qenë se jemi në një vit zgjedhor, duke hyrë në një vit zgjedhor, dhe jam i bindur që do të kemi do i mirë pas herën kontakt. Po pa tjetër. Natyrshëm, ne kemi emërtuar këtë Info Ftesë Partia Demokratike e Pogradecit, opozita e Pogradecit dhe protesta e 7 tetorit. Në fakt, është kryefjalë në çdo qytet tashmë, protesta e ditës së hënë, datën 7 tetor, ora 18
përpara kryeministrisë si fillim një protestë atipike, kryesisht ndryshe nga protestat e tjera. Atë që ka thënë Saljani, sigurisht që nuk do të ketë fjalime, do të jetë ndryshe nga herët e tjera. Këtë keni parasysh? Jemi absolutisht në kohën kur koha e fjalëve ka përfunduar, ka perënduar dhe aktet, veprat thirren në aksion. Jemi në momentin ku tashmë inflacioni i fjalës nuk ka më peshë, çfarëdo fjalie është thënë, janë thënë të gjitha. Jemi në momentin kur opozita e bashkuar do duhet të veprojë. Dhe jemi pikërisht duke organizuar që protesta e 7 tetorit të jetë madhështore, edhe më madhështore se protestat e kaluara, dhe sigurisht qytetet e Gajon do të përfaqësohet densisht me numër të konzervueshëm qytetarësh në qytet. Ne do të kalojmë një moment publicitar dhe do të kthehemi në studio. Jemi me kryetarin e Partisë Demokratike Dega po Gradec, zotin Genti Çela. Patëm një problem teknik me audion, por ja ku jemi sërish në studio. Ishim duke thënë se protesta e 7 tetorit, ditën e hënë, ora 18 për para kryeministrisë, do tjetë një protest atipike, ndryshe nga protestat e tjera, pa tjetër që më madhështore, edhe më shumë se të tjerat, por e organizuar në një form tjetër, pa fjalime, sepse duhet theksuar që koha e fjalimeve ka përënduar tashmë dhe është koha absolutisht për të vepruar, për të krijuar një aksion opozitar deri në arritjen përfundimtare të qëllimeve të opozitës që në fakt janë po themi kërkesat kryesore që qytetarët i kanë drejtuar, i kanë adresuar vazhdimisht opozitës për aksion të vazhdueshëm për te fjalimeve të cilat në fakt edhe ato kanë pasur peshën e tyre në protestat e deritanishme. Duaj pritur burgosja e Saljanit që të ndodhte kjo protestë, ndërkohë që lideri i opozitës është në arrest shtëpie, Fredi Beleri ka pasur një fat të tillë edhe më herët. Në fakt e vërtetë është që në këtë vend fatkeqësisht arsyet, argumentat për të cilat duhet protestuar shtohen çdo ditë. Çdo ditë ka një skandal madhor, korrupsioni apo skandale të tjera në rang kombëtar, në qeverisën qendrore apo patjetër që në të gjitha qytetet e Shqipërisë ku bashkitë apo shteti lokal pra është shndruar në çifligje të vegjël ku ndahet në lokma të ndryshme pushteti para tenderat publik nëpërmjet korrupsionit, nepotizmit, ashtu si dhe në fakt fatkeqësisht edhe në bashkinë e Pokrajtësit. Arsyet për të protestuar patjetër që edhe burgosja e një deputeti thjesht e vetëm sepse ka denoncuar vllain trafikant të ministrit të brendshëm, po, pra, ish ministri të brendshëm në kohën kur ka ndodhur, po thoja. Pra, zoti Xhafaj. Absurdi është që ministri i brendshëm ka vllajin trafikant i cili kërkohej sa kohë në Itali për të dënuar, kishte marrë një vendim në formë të prerë për trafik ndërkombëtar kokaine. Gjithashtu vllai i kryeministrit ka dalë nëpërmjet hetimeve të shtetit belg dhe gjerman, dhe rezulton si i përfshirë në dosje në Zibraka, ku prodhohej kokain për të shpëndarë në fakt në vëndet e tjera të Europës edhe më gjërë. Dua të them që kemi një qeverisje prej vitesh tashmë, që në kryet e herës, kur zoti Rama drejton kabinetin qeveritar, këshillin e ministrave, një qeverisje të implikuar në çdo qelizë të saj me krimin organizuar, me cilin bashkëpunon ngushtësisht për të marrë vota në qytetet caktuara të Shqipërisë, por në fakt në të gjitha qytetet e vendit, dhe më pastaj për të ndarë me ta tendera publik, pra duhet të përdorin njëri tjetrin për të mbajtur pushtetin, për të ndarë milionat e eurove me këta kontingent, por që sigurisht kanë nxirë faqen e vendit dhe patjetër që është nukurisë e gjitha kjo, nukurisë të buxhetit të shtetit, të qytetarëve dhe të secilit prej nesh. Pra ju po thoni që durimi është sosur. Absolutisht, po e theksoj edhe njëherë që qytetarët janë ata, të opozitarët, qytetarët e paparti, të cilët vazhdimisht na kërkojnë të reagojmë, të protestojmë në format më agresive të mundshme, pra kërkesat nga qytetarët e zakonshëm janë të tilla dhe sigurisht që ne kemi detyrë të përgjigjemi
kërkesës të tyre, të përgjigjemi prishmërive të tyre ndaj nesh. Pra ju po thoni që... Burgosja e një deputeti, i cili në fakt është edhe deputeti Qarkut Korçës, i votuar në vitin 2021 me një numër të konzervuesh në votat, pra Zoti Saljani, vetëm e vetëm se ka denoncuar publikisht implikimin e vllajt të ministrit të brendshëm në atë kohë, i cili më pastaj shkoi dhe u dorëzua në drejtësisë italiane. Ministri i brendshëm u dorëhoq për këtë ngjarje dhe sot përballë këtyre fakteve nga drejtësia që në fakt kemi humbur çdo shpresë për të qenë pavarur, dënohet me një vit burg vetëm e vetëm sepse denoncoi. Duke si deja vu hakmarrjeje është në fakt një plan, projekt i qeverisë e cila duke parë skandalet e veta të përjafshme të përditshme ku shumicën e ministrave tashmë e kanë në burg, atje mund të krijonte edhe një ekip qeveritar nga burgu, kryetar bashkisë të cilët denoncohen çdo ditë edhe nga kjo drejtësi. Patjetër që është e trembur, është e frikur dhe absolutisht për t'i bërë ball gjithë këtij presioni qytetar me skandale të njëpasnjëshme, jemi në pikën ku jemi vetëm një vend në kontinent, jam i bindur shumë më gjërë se kaq, ku kemi liderin e opozitës të ndaluar prej muajsh, jemi në muajin e 10 tashmë, ku kryetari i opozitës, profesor doktor Sali Berisha, deri para pak javësh ka qenë ndaluar edhe pas një akuzë konkrete ligjore, po dhe sigurisht që edhe në bazë të ligjeve të vendit, një person nuk mund të ndalohet dhe nuk mund të qëndrojë në arrest shtëpie nëse nuk përbën rrezik për t'u larguar, nëse nuk përbën rrezik për të prishur provat apo rrezik për presion ndaj institucioneve të drejtësisë. Sigurisht që zoti Berisha nuk plotëson asnjë nga këto kritere dhe mbahet padrejtisht në arrest shtëpie duke i stopuar kështu aktivitetin e vet politik, sepse kuptohet që një kryetar opozite do duhet të jetë në partinë e vet, duke drejtuar atë, duke drejtuar programin e Partisë Demokratike, duke qenë në qytete të ndryshme të vendit, në Pogardecin, në Tiranë edhe ku do të jetë. Normal nuk ka sens të jetë në arrest shtëpie. Absolutisht, pas Rusisë ku kishin deri para pak muajsh ndaluar Navalnin, i cili ndroi jetë i burgosur, tashmë Shqipëria është i vetmi vend që ka kryetarin e opozitës të burgosur. Thjesht e vetëm, sepse qarqet saktuara këtej dhe ande oqeanit nuk pranojnë një oponent të reale, që ka zoti Berisha e bëm prej vitesh dhe është denoncuar si mi matë skandaleve të qeverisë dhe pa tjetër çështjet caktuara që lidhen me agresionin ndaj tij janë edhe për shkak të mbrojtjes që ai ka bërë vazhdimisht, çështjeve të caktuara të Kosovës, e cila ka rrezikuar në momente të caktuara për tu ndarë. Pra janë gjitha këto arsye që po e para sigurisht që është frika plan të përgjithshëm. Frika e kryeministrit ndaj një kundërshtari real, që në fakt deri para pak muajsh nuk kemi pasur as jurisdikcionin për të qenë opozit ligjore. Dhe tashmë demokratët e kanë fituar të drejtën për të përfaqësuar në logon e Partisë Demokratike dhe patjetër ky është një fillim i mirë për të arritur deri në fitoren e zgjedhjeve të ardhshme. Do doja të ndalemi pak sërish tek protesta e shtatëtorit. Ç'ndodh me opozitën e Pogradecit? Do të ketë opozitar në këtë protestë? Patjetër, këto ditë kemi hasur në kërkesa të jashtëzakonshme, sikur më parë në protestat e tjera. Çdo të thotë sikur më parë. Në të gjitha protestat e tjera ku kemi shkuar dhe jemi kthyer pasi kemi dëgjuar fjalime, kemi pasur një numër të caktuar. Kam idenë që njerëzit janë lodhur me këto protestë agenti. E di pse them koha e protestave të Lulzim Bashës, dëgjimi fjalimeve në Tiranë, rikthimi i njerëzve sikundër vinin e më radh. Po të kemi parasysh zotin Paloka tha që s'do të ketë fjalime, po... Po, unë e theksoj që... Po s'do të ketë kjo protest? Unë e theksoj që qytetarët nuk ka ditë ku nuk në kërkojnë të protestojmë, të reagojmë, të denoncojmë. Dhe pa tjetër që Partia Demokratike e Shqipërisë apo dhe Degajon në fakt, ka qënë një denoncuese permanente e skandaleve lokale apo qëndrore. Pa tjetër që ne do të jemi vazhdimisht deri në arritjen e qëllimeve tona, qëllim që normalisht çdo parti politike e ka të vinë në pushtet, dhe sigurisht që qëllimi kryesor i demokracisë është rotacioni. Nëpërmjet tij funksionon demokracia. Pa të stopohet, mbyllet
çdo po themi ndryshimi mundshëm politika në një ekzistencë. Patjetër, pa rotacion stopohet, mbytet çdo ndryshim i cili sigurisht çdo ndryshim sjell anët e veta pozitive. Si bllokohet rotacioni? Nëpërmjet presionit të votës, nëpërmjet shitblerjes të votës, deri tani nëpërmjet shpopullimit të Shqipërisë, kanë ikur gati 1 milion shqiptar nga koha kur Zoti Rama në qeverisë. Fal ndryshimeve në kodin zëvdor, të gjithë qyptarët e larguar këto ko me këmgulljen e Partisë Demokratike, do të kenë të drejtë në votës, pra vota e diasporës, e cila futet për të parë shumë vonë, fatkeci, sepse e një vetë një vëllë në Europë i cili nuk ka... Nuk e kemi aplikuar. Nuk e kemi aplikuar, ndërkohë që Maqedonia, Kosova, fare për nesh e kam prej dekadas tashmë të drejtë në aplikimit votës e diasporës. Të gjitha këto arsye janë një frikë madhe e regjimit, se sigurisht që njerëzit që janë larguar gjithë këto vite nga Shqipëria kanë pasur arsyet e tyre përballë pushtetit, përballë regjimit, për shkak të mundësive. Për të mbetur tek risia e votës së diasporës, me që më dolet në shteg, majoranca ka kohë që e ka filluar takimin me përfaqësues të diasporës, kanë presur Greqinë, Italinë, ndërkohë që opozita në fakt po ndihet. Takimet që ju përmendët janë faktuar qartazi, haptas, se kanë qënë thjesht takimet të organizuar nga bashkit e vëndit të cilët kanë marrë me detyrim në fakt punonjës të administratës të tërore. Nuk kanë qënë element të diasporës, për thonë ju. Në mas të madhe ka qënë, dhe në fakt janë faktuar qytetarët e din, të gjithë e din, media e di, se kanë qënë pjesë të administratës të cilët janë organizuar në autobuza për të shkuar në takimet e Greqisë dhe të Italisë. Ula i mërua që do të ketë një takim të kryeministrit me diasporën në Britani, po për shkak të, sepse Britania nuk është në zonën Schengen, është nevoja për të pajisur me një vizë dhe për të shkuar atje, pra sigurisht që diaspora nuk u përgjigj dhe është anulluar takimi në fakt i Britanisë dhe i Gjermanisë. Si pasoj e mungesës të transportit administratës deri në... Keni fakte në këtë që sa përpohuat? Po, por e theksoj, media, emisionet investigative në vënd kanë faktuar personazhe... Nësë realizime e kërët takimeve. Të organizatorve, të administratës shtetërore, të cilët në fakte kanë pranuar që janë organizuar dhe kanë shkuar atje për të ndjekur nga Shqipëria, në Greqi dhe në Itali, pra patronazhist të deleguar jashtë kufive të Shqipërisë. Shumica e tyre duhet të pranojmë e administratës ka qënë në një trysni për të marrë pjesë në këto takime dhe askushtë. Do ketë një trend... Po, në fakt, opozita ka filluar të opozitës me diasporën. Takimet me diasporën, para pak ditësh është organizuar një takim në Michigan në lidhje Skype me Zotin Berisha dhe i pranishëm drejtuesi i qarkut Tiranë, Zotin Blind Kliçi. Unë kanë shfrytëzuar para pak muajsh të kohë në New Jersey, ku është një shtet me një mas të madhe shqiptarës aty, dhe që sigurisht me sy e zemër janë në Shqipëri. Keni lobuar? Pa tjetër që po, e kam shfrytëzuar vizitën në Shtetet e Bashkuara edhe për këtë qëllim, dhe pa tjetër që jam shpres plot se vota e diasporës, por sigurisht që edhe vota e shqiptarëve në vënd, do të sjell ndryshimin e shumë pritur edhe si pasoj e kësaj votet të shqiptarëve. Themi të opozita e Pogradecit, është eksistente, po thoni ju, mua më duket që nuk është eksistente. Më mbush në mëndjen që ka opozit këtu. Për ishtë së vërtetës... E di pse them këtë pyetje, njerës që ikin çdo dit, edhe ata që kanë ngelur ndoshta binden, figurojnë tek bashkjetesa, le të themi, me këtë pushtet. Po, pa tjetë që unë pajtoja me pjesën të madhe të konkluzionit tuaj, por më duhet të them që dega e Partisë Demokratike në Pogradec është një nga degët më aktive në Shqipëri, është një nga degët më qendrestare, edhe në protestat kombëtare ka treguar që shkon përfaqësohet me një numër të denjë opozitarësh. Kemi organizuar jo pak tryeza diskutimi, kemi organizuar takime në çdo njësi administrative të Pogradecit, kemi organizuar takime në qytet me grupe të caktuara interesi, me opozitar, me strukturën tonë të Partisë Demokratike, e cila në fakt është vazhdimisht në hapje
dhe sigurisht që përfitoj nga rasti për të ftuar këdo qytetar, këdo të ri, e cili nuk pajtohet dhe nuk asit pajtohet me qëfar i ndodhë sot Qipëris, me qëfar i ndodhë sot qyteteve të Shqipëris, të cilat boshatisen, gjymtohen dita ditës, dhe fshatrat të tërë të cilat të unë fakt kam rastisur të vizitoj, ku nuk gjenë më asë një fëmi të vetëm, ku shkolla mbyllën gjdo vit edhe më tepër, më shumë shkolla mbyllën, më shumë klasa mbyllën, universitetet në fakt janë në një numër minor studentët si kur më parë dhe jam e bindur që nëse kjo klasë politike do të vazhdoj të qeveris, njerëzit do t'ikin, pa tjetër që do të vazhdoj njerëzit të ikin, pa tjetër që shkollat dhe universitetet do të mbyllën dhe pa tjetër që askush nuk do të zgjedhë të lind fëmijët e tij këtu dhe të vazhdoj të rrisë fëmijët e tij këtu. Pra ju po... Nuk është qështje të ndrojmë partinë që qeverisë, të ndrojmë kryeministrin. Është qështja nëse Shqipëria do të vazhdoj të rotacion dhe besim. Ose jo. Është qështja nëse Shqipëria do të vazhdoj të jetë banuar nga shqiptarët, ose jo. Sepse kryeministri mund ta gjejë një zgjidhje duke sjellë edhe Bangladeshas, të cilët për rritje së vërtetës meritojnë respekt më të madh sepse kanë reaguar. Iranian dhe Afgan, pse jo? Kanë reaguar dhe kanë përmbysur në qeveri fare pak javë më parë, por Shqipëria duhet të jetë e banuar nga shqiptarët, shqiptarët duhet të zgjedhin të jetojnë, të ndërtojnë të ardhmen. Pa zgjedhje keqe në fakt, të bënd ata trendi bashkëtesës. Kjo është çështje për të diskutuar, sepse ne në fakt për të patur një kryeministër i cili ka marrëdhënie personale të mira me diplomatët e caktuar, ju përgjigjet çdo kërkesë të tyre për të sjellë në fillim armë kimike, për të sjellë tashmë emigrantët të cilët nuk i strehon askush nga vendet e Bashkimit Evropian, dhe patjetër që duke u pajtuar me problemet e tyre, shumica prej tyre janë në luftë në vendet e tyre, shqiptarët kanë treguar që shtëpia është e mikut edhe e Zotit, por ne nuk kemi pse të strehojmë këdo, përsa ko shqiptarët jetojnë në minimum jetik, përsa ko shqiptarët e shohin Shqipërinë si një vend nga i cili i përzen dhe sigurisht që prioritet do të jenë shqiptarët, pa tjere. Pra ju po përsillni një zë shpresë opozitar për ata njerëz që sigurisht kjo zë ju ka munguar. Unë duat të garantoj. Ju po thoni që ekziston kjo zë opozitar. Sigurisht po. Dhe është sigurisht i fort, nëse duhet të them kështu. Sigurisht që ekziston dhe sigurisht që nuk duhet të përfitojnë nga rasti të falenderoj këdo demokrat apo progresar të pa parti, të cilët nuk lënë rast pa reaguar përballë çdo padrejtie që ndodh në qytet, përballë çdo akti korruptiv që ndodh në qytet, edhe për fatkeqësisht qyteti Pogradecit, bashkia e Pogradecit është një ndër bashkitë në rang kombëtar më të denoncuara në portalet më të mëdha të vendit. Kjo administrator për aktet e mëdha korruptive, për nepotizëm në bashkinë e Pogradecit dhe ndërmarrjet në varësi të saj, faqet portalet më në zë, më të zëshme, më të ndjekur në Shqipëri, nuk ka javë ku nuk ka një denoncim. Ju i thoni me bindje këto? Sigurisht me bindje. E di pse i them sa gjëra, sepse ka dalë në dritë në sfondë burgu, edhe mund për shpifje edhe sigurisht mund të dënohet individit. Jemi në korezistence, por çdo kush që ka një telefon mund të faktoj se bashkia e Pogradecit është bashkit më të denoncuar në rang kombëtar për aferat e veta korruptive nga faqet, portalet më në zë, më të ndjekura në Shqipëri. Jeta Olshef është një nga portalet e cila denoncon vazhdimisht administratën e bashkisë Pogradecit. Gjithçka them, e them me përgjegjësi, dhe gjithçka them, e them pas një droje dhe as një frik nga situata ku shumë kush mund t'i trembej burgun. Si qëndron marrëdhënia e Partisë Demokratike të Pogradecit me partit opozitare të bloku tuaj? Kemi patur dhe kemi, do të vazhdojmë të kemi, një bashkëpunim të ngusht me të gjitha partit opozitare në Pogradec, ashtu si edhe në qendër. Djenë mund të ka po është organizua një tryez me Federatën e Opozitës të Bashkuar, personalisht me kryetarët e partive aleate në Pogradec ka marrëdhënie të shëndetshme, të ngushta miqësore, bashkëpunuese, duke veçuar
në fakt kryetarin e Partisë së Lirisë, doktor Gentian Çala, por edhe kryetarët e partive të tjera të Partisë Republikane, e të tjera e të tjera, dhe patjetër që do të jemi të bashkënduar, do të jemi bashk në qëllimin ton të përbashkët për të përmbysur jo thjesht një qeverisje, po një regjim. Pra, këto element politik, simbole politike, po i quaj grupime politike, do t'i bashkojnë protestë së shtatetorit? Sigurisht, është një protestë e organizuar nga fronti opozitar, e kërkuar nga qytetarët, por pa tjetër që e organizon, i prin fronti opozitar, Partia Demokratike dhe të gjitha partitë tjera opozitare, kjo e sigurt. Mund themi që Partia Demokratike dhe opozita është në rrugtimin e përtëritjes së saj, këtu në Pogradec? Ne jemi vazhdimisht me dyert të hapura në Partinë Demokratike, ku ka vend për cilindo, për këdo zë të arsyeshëm i cili është përballë këtij sistemi, i cili vuan në kurrizë të vet padrejtësisht që i ndodhin çdo ditë të majtëve dhe të djathtëve në Pogradec apo në gjithë Shqipërinë. Partia Demokratike ka nevojë dhe sigurisht që ka vend për të gjithë, për angazhimin e kujdo, për është një derë hapur edhe për karrierën e kujdo që ka ambicie për të bërë karrierë, për të angazhuar, sepse sigurisht duke cituar Roberto Beninin, i cili thotë indiferenca ndaj politikës është rrafti ndaj dheut. Politika për mendimin tim është vetmja mundësi nga ku duhet të nisë një lloj ndryshimi për veten, për familjen, për atë dheun. Jemi në kushtet kur jo thjesht angazhimi në parti politike, por angazhimi për qëllimet madhore, adedarse, për të sjellë ndryshimin në këtë vend që në fakt shqiptarët kanë kohë që e kërkojnë dhe fatkesisht shumë prej tyre janë dorëzuar duke u larguar në një masë të madhe. Por është koha që të gjithë bashkë brenda dhe Shqipërisë të ndihmojmë sa të pak njëri tjetrin për të krijuar një të ardhme më pozitive. Mirë, ju thatë që ekziston Partia Demokratike në Pogradec, nuk e vëndushim, ekzistojnë takimet e saj, sigurisht bashkëpunime me opozitën. Unë do t'ju ftoj të komentojmë disa foto të takimeve tuaja, për t'i bërë të pranishme edhe tek publiku që përna ndjekësonte, dhe për të folur e thyre. Në fakt, janë foto periodike nga takime tona në citë administrative dhe në lagjët saktuara të qytetit. Takime rutinë të përditshmërisë. Takime rutinë të cilat Partia Demokratike i bën periodikisht. Këtu jemi në komunën e Udhënishtit, fotoja më parë ishte në Çorav, për të vazhduar në fotot të tjera. Po, Rëgjia do të më ndihmoj të lëvizin fotot, po? Këtu jemi në komunën e Dardhasit, ku është përgjigjur numër i matë, ashtu si duket, edhe në fakt. Këtu jemi në Pogradec, në takim me strukturat Partisë Demokratike dhe të deleguar nga Tirana zotin Gazmend Barin dhe Flamur Noka, deputeti Qarku gjithashtu, dhe që sigurisht e theksoj është nga takimet e vazhdueshme. Sho dhe zotin Edmond Spaha? Po, dhe deputeti Qarku, zotin Spaha aty, strukturat të Partisë Demokratike, qytetarë të Pogradecit. Po, takimi Pogradecit. Ecim, Bregjia, ju lutem, fitojmë kohë televizive. Këtu në fakt jemi në celinë qëndrore të Partisë Demokratike, ku unë me një grupë ekspertës të Partisë Demokratike kam ngritur shqetësimin mbi zhvillimet që pëndodhin në Drilon dhe në zonën e Tushemishit. Kjo është një tryezë organizuar në Pogradec me ekspert të Partisë Demokratike dhe qytetarë në Pogradec. Pra ju jeni kundër gjithçka e që është bërë në Drilon? Sa i takon lejave të ndërtimit në zonën e mbrojtur nga UNESCO midis Drilonit dhe Tushemishtit, qka jemi në pikën ku UNESCO është tërhequr me një afat kohor për një viti për të dhënë një vendim se zona e liqenit të Ohrit e pjesës shqiptare do të vazhdoj apo jo të jetë në UNESCO. Ky është një alarm në fakt që duhet të na alarmojë të gjithëve, duhet të na shqetësojë të gjithëve, në patjetër që jemi këtu. I rikthemi fotos pak më parë, Regjia, më ndihmon. Kjo është një foto. Ja, një sekond, edhe një foto pak më parë. Jemi këtu në një takim. Këtu jemi në një takim elektoral në fakt. A takim elektoral. Ku në mos gaboj me praninë e kryetarit të opozitës zotit Berisha, kryetarit të Partisë së Lirisë zotit Meta dhe qytetarëve nga Pogradeci patjetër. Ky është një takim me departamentin Brain Gain, me drejtues të departamentit Brain Gain, i cili në fakt është një departament
shpres dhënës frymëzues me të rinj nga gjithë bota, të cilët kanë studiuar në shkollat më të mira të botës dhe që janë bashkuar në një departament për të dhënë kontributin e tyre në Partinë Demokratike dhe patjetër një kontribut për përgjithësi e le të themi zyrtarit. Përgjithësi e trurit. Fakti ndrytuesit Andi Mustafaj dhe Teddy Kopriku, të dy djemë të cilët kanë përfunduar studimet në shkollat më të mira të Francës. Kujtohen Kopin, Komitetin e Orientimit Politikave që Zoti Berisha e ka aplikuar edhe më herët në 2005 kur është rikthyer në pushtet. Në ndryshim nga Kopi, i cili mblodhi të rinj të angazhuar në Shqipëri, Brain Gang ka organizuar të rinj të cilët vazhdojnë të jetojnë jashtë, por të cilët mund të japin një kontribut në Partinë Demokratike me programin e saj, me thithin e trurit dhe angazhimin e të rinjve në gjithë botën për Partinë Demokratike. Shikoj zotin Kaso, të deleguarin duhet jetë foto e ditëve të fundit. Para pak ditësh në prezantimin e drejtuesit të rinj të qarkut, të zotit Ivi Kaso, i cili do të jetë në të njëjtën orë nesër në televizionin tuaj, përfitojnë nga rasti për ta ndjekur, lajmëruar që qytetarët e Pogradecit mund ta ndjekin me praninë e deputetit të qarkut zotit Spau dhe kryetarit të qytetit kombëtar zotit Paloka. Është në fakt takim prezantimin kryesinë e Partisë Demokratike në Pogradec dhe është pritur në fakt për te çdo pritshmërie me një lloj entuziazmi emri zotit Kaso si një i ri, premtues i cili është i gatshëm të përgjigjet fushatës e cila në pret. Këto besoj ishin fotot, ma konfirmon dhe regjia, po. Këto ishin një pjesë të aktivitetit tuaj të Partisë Demokratike dhe zërit opozitar Pogradecar. Hithni poshtë katërsipërisht zërat që ju keni ikur në Amerikë dhe jeni një kryetar inekzistent, me gjithse edhe në Amerikë ishit lobuar. Unë kam patur fatin të shkoj me diasporën. Kam patur fatin të takoj atje shqiptarë të cilët e theksoj, kanë vazhdimisht, pavarësisht kohës që janë atje. Ju jeni një shtetës amerikan? Jo, unë jam... Si është vizitor? Vizitor. Shkoni dhe vini? Jo, vizitor dhe sigurisht që e kanë frëndzuar atë kohë atje për të qënë në kontakt me shqiptarët, me pogadecarët, kërësisht në një numër të madh. Dhe nuk jeni shkëpullur asnjëherë nga drejtimi i Partisë Demokratike Pogradec? Absolutisht jo. Në kohën kur unë kam qenë ndej, patjetër që Partia Demokratike ka drejtues të saj, ka nën kryetar, ka sekretar, puna vazhdon. Ka kryesi dege e tjera. Evidentoi edhe pjesa e takimeve që patjetër që edhe andej kam qenë jo pak aktiv në mediat e shkruara apo vizive në pozicionin e kryetarit të Partisë Demokratike të Pogradecit. Mirë, Gendi, unë do doja që në pjesën tjetër të prodhojmë edhe do një lajmë, ndoshta nga primaret që do të bëhen me emrat që do të garojnë për pozicionin e deputetit, deputetit që do të mbaj përgjegjësi për këtë qytet, jo deputetve që kanë ikur e kanë shkuar edhe nuk kanë lënë gjurmë nga parlamentin e Shqipërisë, nuk e di se sa ju i qëndroni këti fakti, e kam këtë imazh jo vetëm tek Partia Demokratike ose opozita, por edhe tek e majta shqiptari që ka prodhuar sigurisht edhe ajo deputet inekzistent ndonjëherë në parlamentin e Shqipërisë. Do kalojmë në publicitet dhe do të prodhojmë lajmë. Publiciteti na ka rikthyer sërish në studio zonja dhe zotërinj, ju kujtoj që jeni duke ndjekur InfoFtes këtu në televizionin sot shtat me mua vjen të jetë i ftuar në studio kryetari i Partisë Demokratike Dega Pogradec Gjenti Çela. Sigurisht në fokus të kësaj bisede është zëri opozitar, Partia Demokratike, opozita e 7 tetorit. Gjatkohës që zoti kryetar ne ishim në publicitet, ju ishit duke çatuar, nuk e di ç'ndodh me njerëzit që ndjekin këtë emision. Do të them që numri i ndjekësve dhe sipas mesazheve që më vijnë në këtë nisje të InfoFtes është për mua. Kemi audiencë? Që jemi duke të ndjekur dhe kjo më bënd të jemi i kujdesshëm me çka them. Pra nuk jeni kryetari inekzistent? Fotot, videot që keni parë pa tjetër që tregojnë një pjesë të aktivitetit të Partisë Demokratike në Pogradec, aktivitetit jo vetëm të kryetarit të Partisë Demokratike në Pogradec, por sigurisht që ne kemi takime, aktivitetet të vazhdueshme, të përditshme, të cilat jo gjithmonë na duhet t'i fotografojmë. Unë jam i dedikuar, i përkushtuar në këtë detyrë, duke lënë gjithçka tjetër, duke lënë çdo punë tjetër dhe detyra ime nga mjetin dark është ky funksion të cilin
kam privilegjin dhe nderin të jem në këtë detyrë nga prej 2 vitesh tashmë, ku në fakt më duhet të theksoj edhe faktin që sapo jam zgjedhur në këtë detyrë nga numërimi i votave, kam pasur kënaqësinë që intervistën e parë ta kem po me televizionin tuaj dhe po me ju personalisht. Faleminderit. Që ka qenë një nisje e mbar, e mbar. Zoti kryetar, tham do prodhojmë ndonjë lajm ekskluziv nga Infoftesa. Në fakt primaret janë pronë e Partisë Demokratike, kështu po i quaj, më vjen mirë të them këtë, sepse Zoti Berisha ju ka mshuar fort. Do të ketë primare për të nxjerrë emra që do të garojnë për deputet arqëm të Kuvendit Shqipëris nga opozita në Pogradec, Partia Demokratike në Pogradec? Sigurisht që po. Në fakt, Partia Demokratike... Do të kemi, më falë, të sjerëm të ditë shka, do të kemi një kandidatur të përbashkët të zërit opozitar, apo do dalim... Besoj po. Me logo më vete, emra më vete. Kam përshtypjen që po. Ju do dilni të bashkuar. Çdo vot opozitare duhet për shkakje dhe të kodit zedhorit që nuk lejon koalicionet. Po. Sigurisht që edhe me frikën e koalicioneve të pushtetit. Na duhet të jemi sa më të bashkuar për shmo cilën asni vot opozitare të shkoj i ashtë përfaqësimit. Pra ju po thoni që ka primare, du të ketë primare? Pa tjetër që po, është në statutin e Partisë Demokratike, primaret janë në fakt produkt, pronësi e Partisë Demokratike, sepse është një partije cila gjallon, pavërsisht debateve të rëpastjeshme që prodhojnë aty, edhe debatet brenda e partije janë të shëndetshme për demokracinë, dhe sigurisht që ajo që ka kemi kuptuar, është fakti se degët e Partisë Demokratike, qytetet, qytetarët, dhe cilët votojnë, jo thjesht antarët e Partisë Demokratike, po dhe qytetarët të pozicionuar gjathas mund të shkojnë dhe të zgjedhin kandidatin e tyre. Kjo ka treguar që funksionohen element të rinj politik për të çdo pritshmëri nga qendra. Pra, më besoni që primaret janë një surprizë, të cilat prodhojnë gjithashtu surprizat të tjera, duke prodhuar element të rinj të politik bërjes, duke prodhuar politikan lokal apo qëndror, të cilët do duhet të përfaqësojnë qytetarët e tyre, qytetet e tyre, Partinë Demokratike, opozitën e bashkuar në pushtetin lokal, në pushtetin legislativ, pra në parlament, siç janë dhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Partia Demokratike në Pogradec patjetër që është e hapur për të gjitha propozimet e mundshme të kujdo që ka dëshirë të kandidoj në primaret e saj me qëllim marrjen e përgjegjësisë për të kandiduar më pastaj në zgjedhjet parlamentare. Jemi pranë kësaj faze, ku do të na duhet të marrim propozimet e çdo antari të Partisë Demokratike, e çdo qytetari të bashkisë së madhe të Pogradecit, sepse jam i bindur që çdo kush ndër qytetarët e Pogradecit mund të në propozoj emrat të cilët Partia Demokratike nuk mund të shkonte kur në mëndje. Dhe, sigurisht, heq kështu pushtetin e madhë të kryetarit, i cili zgjedh listën 120 deputet që ndodhë në partinë në pushtet, ku nuk ka asnjë zhvillim, ku nuk ka asnjë zëkundër, dhe ja delegon të pushtet antarëve të Partisë Demokratike dhe qytetarëve të tjerë për te i Partisë Demokratike me anë të formularit të simpatizantit, i cili jep të drejtën e votës në primare. Jemi thuaj se në këtë fazë... është një procedurë transparente me të sho edhe kuptoj? është absolutisht procesi më transparent që është prodhuar në njërë në partit shqiptare. është të zgjedhësh ato kandidat për deputeta për kryetar bashkje që duan vetë më demokratët, që duan vetë qytetarët. Dhe mendoj që është absolutizimi më i mirë i mundshëm i votës dhe i të zgjedhurit. Deri tani keni përzgjedhur në një emër jo zhgënjues. Deri tani jemi duke konkluduar me emrat të caktuar, po patjetër që jemi duke pritur propozime të tjera, të cilat do të na çojnë në një gardh të brendshme dhe sigurisht që të gjithë kandidatët e mundshëm, të cilët mund të jenë aty, do të jenë po bashk me të njëjtin qëllim për të përmbysur këtë qeveri dhe për të sjellë Partinë Demokratike e opozitën e bashkuar në pushtet. Unë ju siguroj që do të ketë emra surprizë, do të ketë emra të cilët pogradecarët do të ndihen të përfaqësuar dhe do i japin besimin më të madh të mundshëm që
deputetët i arshëm i Progresistëve të jetë zëri i tyre në parlament ndryshe nga sa that më herët. Mund të themë ndonjë emër? Thash, jemi në prag të këtij procesi, po patjetër që propozimet kanë filluar dhe patjetër për të prodhuar lajm, unë kam deri diku hetuar në thonjza pranë forcës suaj politike dhe më sa di e themi publikisht nuk mendoj ndoshta që është e vërtet apo jo, por nëse mund të themi, nëse është e vërtet, ju do të garoni në këto primare? Është një vendim që u takon pa tjetër demokratëve, pa tjetër që emërim duke qënë dhe në këtë pozicion është lakuar, vazhdon të lakohet, nuk ishë mangëm asë që beteje, por sigurisht që kjo i takon Partisë Demokratike, antarëve të saj dhe qytetarëve për të më lënë ose jo këtë përgjegjësi, që sigurisht është një përgjegjësi për te i fakti që mund jetë privilegj, dhe sigurisht që është diçka e cila po mendohet, po analizohet, dhe e theksoj që unë nuk ishë mangë e mas një gare, dhe çdo kush që ka ambicien për të përfshirë në politikë, pa tjetër që ka ambicien dhe për të garuar, kandiduar. Dhe për të mbështetur ju si kryetar në këtë garë. Të shpresoj. Mirë, atëherë kemi përcjell një lajm, besoj, unë këmë ngula edhe e mora një prodhim lajme. Mirë, më vjen mirë dhe ju uroj sukses në këtë rrugëtim. Do ndjekim një deklarat, ju lutem në regji të më bëjnë gati kronikën. Prej muajsh, ndaj bizneseve në Progresit, ushtrohet një presion i egër dhe barbar, me metoda gjopvënëse, për shitjen me detyrim të impianteve të trajtimit të ujërave të ndotura, që ka në Progresit është tërësisht e panevojshme. Me anë të një akti normativ, numër 8, datë 28.12.2023, firmosur nga Kryeministri, detyrohen të gjitha bizneset pranë detit, në Bregdet dhe Breglicen, të pajisen me impiante që varion nga 10.000 deri 100.000 euro dhe 5.000 euro çdo vit për mirëmbajtja. Vlen të kujtohet fakti se në vitin 2009, ish kryeministri asaj kohe zoti Sali Berisha, pruroi në Progresit kolektorin e përpunimit të ujërave të zeza me kapacitet nga 200 deri në 300.000 banorë. Kapacitet 4 herë më i lartë se numri aktual i banorëve të bashkisë të madhe të Progresit. Me këtë investim realizohet pjesa më kryesore një projekti të madh i cili synon të pastroj liqenin nga të gjitha derdhjet e ujrave të papastërta. I kthen pra liqenit atë pastërti natyrore që ka. Fal atij kolektori, liqeni Progresit është pastruar plotësisht duke u antarësuar në UNESCO, organizat nga e cila sot jemi seriozisht të rizikuar për të përjashtuar për shkak të badërdhisë ndërtimeve shumë kaqe fare pranë liqenit. E komentojmë pak të deklarat, në fakt jeni në selinë e Partisë Demokratike në Tiranë. Po, në fakt, jam përgjigjur interesit qetësimit të qindra bizneseve në Progresit, të cilët në kanë shprehur ankesat e tyre për diçka që po ndodh në Progresit, por në fakt në bazë informacioneve të mia ndodh në çdo qytet breg liqenor ose bregdetar. Është bëhet fjalë për pastrimin e ujrave të ndotura nga bizneset, restorante, bare apo hotele. Impiante të cilat shiten, tregtohen nga një numër i kufizuar kompanisht të lidhur është ngusisht me pushtetin, konkretisht me zëvëndës kryeministrën, dhe që në fakt në formë presioni në Progresit, qka edhe si pas deklaratës në selinë e Partisë Demokratike, në vitin 2009 është përuruar faza e fundit e kolektorit të pastrimit të ujrave të ndotura në liqenin e Ohrit në palën shqiptare. Që do të thotë, gjithë ky presion që i ushtrohet bizneseve në Progresit për të tregtuar këto impiante me çmime të frikshme është i panevojshëm, sepse Progresiti, edhe sipas kronikës, ka të zgjidhur për punimin e ujrave të zeza nëpërmjet kolektorit të përuruar. Kjo po ndodh realisht? Po ndodh realisht dhe shumë biznese janë të shqetësuara për shkak të shifrave në fakt dhe për shkak të faktit që është e panevojshme, sepse ka një kosto, e keni kuptuar sa është kosto?
Po, në fakt edhe kam përmendur në deklarat, bëhet fjalë për nga 10 deri në 100 mijë euro një impiant, 100 mijë euro e pak për hotelet mëdhaja në Pogradec, çka e theksoi. Është e panevojshme sepse kolektori në Pogradec, në fakt edhe në Korçë, po aty është e panevojshme. I ka zgjidhur këtë punë në imas të madhe prej 200 deri në 300 mijë banorë, çka bashkia e madhe e Pogradecit është bashkë me fshatrat, bashkuar pra pa kontakte me liçenin, është 4 herë më vogël se numri 300 mijë banorë. Pra, është thjesht biznes, është thjesht gjobëdhënie nga taksidart lidhur ngushtësisht me pushtetin, dhe që biznesat në Pogradec prej muajsh tashmë janë në këtë trysni për të blerë dhe më pastaj nuk kam interes nëse ato impiante punojnë ose jo. Qëllimi është vetëm tregtimi i tyre. Keni informacione dikush e ka blerë? Po, numër i vogël biznesmenësh për duke që nuk të trysni të madhe, edhe e kam blerë. Dhe pra ka informacione që kam blerë? Po, dhe në fakt duhet të them që nuk ka pasë më pas ta interes nga këto kompanime nësa i impiante është vënë ose në punë. Qëllimi vetëm është thjesht shit blerja me çmime në fakt të frikshme. Si të mos njaftojnë gjithë presionet e administratës, e gjobëdhënësve në administratën tatimore, të cilët vinë dhe gjobisin her pas here bizneset në Pogradec, të cilat në fakt janë në vërtetësi jo të vogël ekonomike, tashmë na del edhe një mënyrë tjetër zhvatje, që janë këto impiante të cilat e theksoj janë të panevojshme, sidomos për zonën Pogradec deri në Dushemisht, ku ujrat e ziza përpunohen nga një kolektor i përuruar në vitin 2009, ku pavarësisht se bashkia e Pogradecit ka qenë qeverisur majtas, qeveria e Partisë Demokratike ka qenë gjithmonë bashkëpunuese, dorë lëshuar, duke pasur Pogradecin në fakt një qytet të privilegjuar, ashtu siç të duhet të jetë në fakt, dhe më duhet të theksoj se prej vitesh tashmë, në qoftë se rilindja urbane e ashtu quajtur është rrirë në disa qytete të Shqipërisë, në Pogradec nuk ka ardhur as edhe një investim serios nga qeverisja qendrore. Rilindja urbane është për të bërë një krahasim midis qeverisjes. Me që ju e përmendët, me sa di është pjesë projekti i lagjes muzeale, rrugës Naim Frashëri edhe në mos gaboj nuk lagjes Toplecit. Pjesë e rilindjes urbane, sepse rilindja urbane ka si qëllim në fakt zhvillimin e fasadës. Është një projekt madhor, është publikuar nga bashkia Pogradec. Po, do vide aty, i cili është një projekt në fakt nuk ka lidhje me rilindjen urbane, dhe për këtë e ju siguroj, është një projekt tjetër i cili në fakt ka hasur edhe ky në problematika të shumta të banorëve të rrugës Naim Frashëri dhe Topleci, të cilët janë hasur me një urdhër që duhet të prishin disa prej tyre balkonet, disa prej tyre një pjesë të shtëpisë dhe disa prej tyre gjithë shtëpinë, thjesht për të zbatuar një projekt i cili mund të ndodhë realisht kjo. Kjo mund të ndodhë realisht dhe jemi në kushtet kur qytetarët, të cilët na kanë raportuar këto problematika, kërkojnë mbrojtjen e Partisë Demokratike të opozitës dhe përfitojnë nga rasti për të thënë që çdo projekt, edhe sipas ligjit, kërkon të konsultohet me banorët aty ku do të implementohet. Dhe patjetër nuk është zhvilluar asnjë gjë rezulton kështu. Nuk më rezulton kështu, jam i bindur që nuk është kështu. Thjesht kanë shkuar disa lajme, njoftime në formë zyrtare ose jo, që shtëpitë të caktuara, familje të caktuara, preken nga ky projekt dhe sigurisht që nuk ka asnjë zgjidhje se çfarë do të bëhet në ato familje. Këto lagje mos jetë kaq i egër fatkeqësisht restaurimi. Fatkeqësisht është një projekt i ashpër. Në fakt janë dy lagje të harruara. Lajmi mirë do të ishte që më në fund po ndërhyjet, sepse janë dy lagje, dy rrugë emblematike të qytetit, muze, dhe janë në një gjendje të mirueshme, por faktet po tregojnë që më mirë kështu si janë sesa në këtë terror ku familjet caktuara do të preken nga këto zhvillime dhe disa për tyre më shpresojmë që pa shtëpi. Nuk do të ndodhë. Të shpresojmë që nuk do të ndodhë dhe projekti të jetë i suksesshëm me riabilitimin e rrugës. Na duhet të jemi të vëmendshëm, na duhet të reagojmë për çdo padrejti që do ju bëhet familjeve të cilat preken nga ky projekt i cili në fakt nuk është konsultuar, nuk është shpalosur, nuk është prezantuar. Më duket sikur nervi qytetar mungon. I protestës i unë mendoj që për të qënë të sinqertë,
njerëzit të cilët do duhet ta kryensin tashmë ndryshimin, njerëzit të cilët do duhet të kishin reaguar fuqimisht për çdo padrejti që ndodh në një masë të madhe janë larguar nga Shqipëria. Dhe patjetër që kjo është një peshë tjetër opozitës që të reagojë për gjithçka ndodh. Edhe kjo intervistë është një formë reagimi e imja për të kthyer vëmendjen nga qytetarët, për të kthyer vëmendjen nga këto familje, për ngjallur një lloj shpresë, po thonë, për të mos e humbur asnjë ditë për të protestuar, shpresë për të protestuar, për të reaguar një thirrje për pjesëmarrje, sepse e theksoi mos angazhimi në politik është një tradhti ndaj vendit dhe ndaj qytetit në këtë rast. Prandaj më duhet të them që ti rikthehen edhe një projekte të tilla të pakonsultuara për të mos hyrë më pastaj shifrave në të cilat abuzohet, por në fazën ku jemi të detyruar të mbrojmë shtëpit, familjet, të cilat në fakt janë një numër jo të vogël dhe që preken nga ky projekt. Do të duhet të kthehemi edhe një herë tek protesta e shtatëtorit. Thelbi i këtij zëri opozitar për bashkinë e madhe të Pogradecit, si do të përfaqësohet ajo ditën e anë? Patjetër që në gjithë këtë ditë ju keni marrë masa, jemi duke u marrë në organizimin, kemi hasur në një entuziazëm dhe një kërkesë të madhe të pogradecarëve për një lloj organizimi apo për të gjitha mënyrat se si do të shkohet në protestë, po patjetër që privatisht dhe e theksoi në 2 vite në këtë detyrë dhe në mbi 15 vite i angazhuar në Partinë Demokratike, është protesta e parë ku është për të çdo pritshmërie dhe jam i bindur që do të jetë masive, do të jetë frymëzuese, do të jetë shpresëdhënëse dhe një nisje e mirë e ndryshimit që po vjen tashmë. Do doja të përsërisja edhe një herë fjalët e Zotit Paloka pa fjalime. Dhe unë e theksoj që ka përfunduar protest pa fjalime. Ka përfunduar koha e fjalimeve, janë thënë të gjitha fjalimet, janë thënë të gjitha fjalët kundër kësaj qeverie, kundër korrupsionit galopant, kundër shpopullimit, kundër korrupsionit çifligar në për bashkitë të caktuara të vendit, ku nuk bën përjashtim as Pogradeci, dhe patjetër që opozita, qytetarët kanë tashmë detyrën as detare në fund të ditës për të reaguar. Nesër kryetarët e degëve të Partisë Demokratike kemi një takim në Celinë e Partisë Demokratike ku do të kemi më shumë informacione për mënyrën e organizimit, se si është vendosur të shkojmë atje, se çfarë do të ndodhë, pa patjetër që do të jetë më shumë masive në sa i kemi menduar. Unë të falenderoj në fakt për gjithë këtë informacion që përcollët në InfoFtes. Kënaqësi e posaçme, faleminderit ju. Nderuar shikues, ne kemi qenë me InfoFtes. Lemi mirë është që kemi filluar këtë rrugëtim në këtë sezon të ri këtu në televizionin Sot 7. Ju lutem takimin e ardhshëm me një tjetër të ftuar deri atëherë, natën e mirë.